chun drushong pareshu, un yam ai chun nung drushong kur. Un yam alfa dhe omega, i pari dhe i fundit, fillimi dhe mbarimi. Dhe kun gjen qëndrueshmëri, të cilën e kërkon kaq shumë. Un kam krijuar një botë të rregulluar bukur, një botë që pasuron plotësinë time, por tani kjo botë ndodhet nën sundimin e mëkatit dhe të të likut. Çdo njeri në këtë planet, në shumë fusha, do të përballet me një pasiguri të madhe. Mjeti vetëm kundër këtij kërcënimi është afërsia me mua. Në pranim time, ti mund të përballesh pasigurinë me paqen e brendshme.